janë duke analizuar anën e të cilën mund të bie kyles posa të prehet. Brahim Guta nga Jezerci i Ferizajt, i cili kohë më parë merrej me pylltari, erdhi për të ndihmuar ekipin për fatkeqësitë natyrore, zjarfiksit e punëtorëve të tjerë që t'i prejnë këta plipa. Gjithë ky mobilizim erdhi si rezultat i stuhisë që ndodhi në mbrëmjen e Semërkurës në këtë komunë, ku rrugët mbetën të bllokuara e kulturat bujqësore të dëmtuara. E sa ishte e rrezikshme një situatë e tillë ka treguar 69 vjeçari i cili gëzon një përvojë pune me dronjet. Rrezika në komplet duhet më ruaj. Më na vjen keq të mos kuash pa ato edhe më rrezik se në rast. Por a kishte të lënduar nga kjo ngjarje ka treguar Skënder Kurti, udhëheqës i sektorit të emergjencave në Ferizaj. Pas gjysë ore, një orë eventualisht ka qenë rruga e hapur dhe e kalueshme. Janë të rrezikshme, po për fat mirë pa pasoja në njerëz dhe dëmë materiale ka kalu kjo stuhi. Por gjithë këto situata po menaxhohen me një numër të vogël të zjarfikësve në këtë komunë. Na shërbimi zjarfikës nuk kemi kapacitet largimin e plepa, sepse nuk kemi mekanizmin. Duhet me koni një mekanizm i fort, i madh që të tërheqë këto plepa. Mi po ata shka mui me kryna si zjarfikësa, vetë pishene që jemi në teren, e kemi e një ekip vogël për 5 antarëve, po mundohemi zdo se venit të Ferizaj të jafrim dhime sa ma shpejt. Gjithë shka është gati, ndryqimi rrugor u largua në mënyrë që të mos dëmtohet. Policia blokoi rrugët derisa Brahim Guta filloi prerjen e plepit të parë. Procesi zgjati 10 minuta dhe shkoi ashtu si u planifikua dhe rrezik nga kyles më nuk do të ketë. Donë se temperaturat janë të larta, puna nuk ndalej. Edhe një les tjetër u prej. Ky intervenim po ju pëlqen qytetarëve. Po pëlqen, është ide shumë e mirë se është shumë rrezikshme se kur flin era këtu është ja zakonisht shumë rrezikshme. Kështu përfundoi agjenda ditës për banorët e ekipet emergjente në mënyrë që situata e Semërkurës të mos përsëritet.